Mbretëria e Ilirisë 1816-1849. Mbretëria e Ilirisë, një njësi administrative e perandorisë austriake, ekzistoi nga viti 1816 deri në vitin 1849. Ajo përfshinte territoret e provincave ilire, të cilat ishin krijuar në nësundimin e Napoleonit dhe shtriheshin në pjesën perëndimore dhe qendrore të Slovenisë së sotme, Kroacinë veriperëndimore dhe Italinë verilindore. Duke përfshirë rajone strategjike si provincat e Triestes dhe Goricias. Kjo njësi administrative, me përbërje të ndryshme etnike dhe kulturore, u krijua si një mjet për të siguruar kontrollin perandorak mbi territoret që dikur ishin ndikuar nga modeli administrativ dhe juridik francez. Me themelimin e saj, Austria synonte të siguronte stabilitet politik në këtë rajon të trazuar dhe të forconte ndikimin e saj në zonën kufitare me Italinë dhe Ballkanin. Ndërsa gjithashtu ruante tregtin dhe ndikimin kulturor në qytete të rëndësishme si Trieste, një port kyç për ekonominë austriake. Themelimi dhe administrimi, Mbretëria e Ilirisë u themelua nga Austria pas Kongresit të Vienës më 1815, duke u përfshirë kështu në përbërjen e perandorisë austriake. Vendimi për krijimin e kësaj njësi administrative kishte si qëllim kryesor rivendosjen e rendit dhe forcimin e autoritetit austriak në territoret që, deri në atë kohë, ishin ndikuar gjerësisht nga perandoria napoleonike. Këto territore, që përfshinin pjesë të rëndësishme të Ballkanit perëndimor dhe Italisë verilindore, përfaqësonin një mozaik etnik dhe kulturor që kërkonte një administrat të qëndrueshme për të ruajtur paqen dhe stabilitetin. Administrata e mbretërisë së Ilirisë ishte ndërtuar mbi një strukturë të centralizuar dhe drejtohej nga një guvernator i emëruar nga qeveria austriake në Vienë. Ky guvernator ishte përgjegjës për zbatimin e ligjeve, mbikëqyrjen e politikave ekonomike dhe ruajtjen e rendit publik. Gjatë ekzistencës së mbretërisë, pozita e guvernatorit është mbajtur nga disa figura të spikatura të administratës austriake, të cilët kishin për detyrë jo vetëm të forconin ndikimin austriak, por edhe të ndikonin në integrimin e këtyre territoreve në strukturën e përgjithshme të perandorisë. Në ndrejtimin e guvernatorëve, Mbretëria e Ilirisë kishte një administratë që ndihmonte në ndërtimin e institucioneve të forta, si gjykatat, shkollat dhe strukturat ekonomike që ndiqnin modelin austriak. Po ashtu, përpjekjet ishin të përqendruara në harmonizimin e ligjeve vendore me ato të perandorisë austriake, me qëllim që të sigurohej një sistem më i unifikuar dhe efikas. Kjo njësi administrative u bë një pjesë e rëndësishme për perandorin, jo vetëm për kontrolin politik dhe ushtarak mbi territoret kufitare, por edhe si një nyje e rëndësishme tregtare që ndihmoi në zgjerimin e ekonomisë austriake përmes porteve të rëndësishme, si ai i Triestes. Emri i administratorit, një nga administratorët më të shuar të mbretërisë së Ilirisë ishte Friedrich Ferdinand von Beus, i cili shërbeu si guvernator nga vitin 1849 deri në vitin 1850. Një periudhë sfiduese për rajonin. Figura e von Beust ishte thelbësore për të rikthyer stabilitetin dhe për të menaxhuar tensionet që vazhdonin pas revolucioneve të vitit 1848, që tronditën perandorinë austriake dhe shumë shtete të Evropës. Këto revolucione, që kishin nxitur kërkesa për liri dhe reforma demokratike, kishin krijuar një gjendje trazirash dhe pakënaqësie të thellë në provincat e perandorisë, përfshirë mbretërinë e Ilirisë. Von Beust mori detyrën në një kohë kur autoriteti perandorak ishte dobësuar, dhe qëllimi i tij kryesor ishte rivendosja e rendit publik dhe forcimi i kontrollit austriak në rajon. Ai u përball me sfida të shumta për shkak të përzierjes etnike dhe kulturore të popullsisë, e cila përfshinte sloven, kroat dhe italian, secili me kërkesa të ndryshme për përfaqësim politik dhe autonomi. Për të përballuar këtë kompleksitet, von Beus zgjodhi një qasje të kujdesshme dhe ndërmori hapa për të stabilizuar administratën lokale, duke forcuar lidhjet me elitat vendase dhe duke bashkëpunuar me to për të mbajtur popullsinë të qetë. Gjatë mandatit të tij, von Beust punoi për të rikthyer institucionet që garantonin sigurinë dhe kontrollin, si gjykatat dhe forcat e rendit, duke synuar të ndërtonte një strukturë të besueshme dhe të qëndrueshme të qeverisjes. Ai mbështeti një politikë të ashpër për të ndaluar çdo lloj kryengritjeje apo revolte, për të parandaluar destabilizimin e rajonit. Po ashtu, von Beust kërkoi të përmirësonte ekonominë, sidomos përmes zhvillimit të rrugëve tregtare dhe lidhjeve ekonomike, që të forconte më tej rëndësinë strategjike të mbretërisë së Ilirisë për perandorinë austriake. Von Beust përballet me shumë kritika, pasi strategjitë e tij shiheshin shpesh si represive dhe autoritare, veçanërisht nga grupet që kërkonin më shumë liri dhe autonomi kulturore.
Megjithatë, puna e tij shënoi një përpjekje serioze për të mbajtur rajonin nën kontroll të qëndrueshëm për Andorra. Pavarësisht kohëzgjatjes së shkurtër në këtë detyrë, ndikimi i tij në stabilizimin e mbretërisë së Ilirisë në një periudhë të trazuar politike mbeti i rëndësishëm dhe e bëri atë një figurë të dalluar në historinë e administrimit të këtij rajoni. Organizimi dhe qeverisja. Mbretëria e Ilirisë përjetoi një riorganizim administrativ të plot, duke u ndarë në prefektura dhe komuna, një ndarje që synonte të ofronte një menaxhim më të qartë dhe efikas të territorit. Ky sistem administrativ u krijua për të rritur kontrollin për Andorrak dhe për të përmirësuar shërbimet ndaj popullsisë vendase, duke vendosur struktura më të vogla qeverisë që mund të përgjigjeshin në mënyrë më fleksibile ndaj nevojave lokale. Prefekturat vepronin si njësitë kryesore të qeverisjes të drejtuara nga zyrtarë të emëruar nga qeveria qendrore në Vjenë, ndërsa komunat ofronin shërbime lokale dhe luanin rol të rëndësishëm në zgjidhjen e çështjeve të përditshme të banorëve. Sistemi gjyqësor gjithashtu përjetoi përmirësime të rëndësishme për të përmbushur kërkesat e reja të një territori kaq të gjerë dhe të larmishëm. Gjykatat u ristrukturuan për të siguruar që drejtësia të zbatohej në mënyrë më efektive dhe që çështjet ligjore të zgjidheshin sipas ligjeve perandorake austriake, duke u harmonizuar me strukturën ligjore të perandorisë austriake. Megjithatë, këto reforma nuk arritën të trajtonin në mënyrë të plot sfidat e diversitetit të gjuhëve dhe kulturave të ndryshme të rajonit, ku fliteshin slovenishtja, kroatishtja, italishtja dhe gjermanishtja. Shpesh, ky mozaik kulturor e bënte të vështirë për zyrtarët dhe përfaqësuesit lokal të kuptonin dhe zbatonin politikat në mënyrë që të përmbushnin nevojat e çdo grupi etnik dhe kulturor. Në shumë raste, dallimet gjuhësore pengonin qarkullimin efektiv të informacionit dhe rritnin mosmarrveshjet mes popullsisë dhe administratës qendrore, duke krijuar një ndjenjë mosbesimi ndaj autoritetit austriak. Kjo ndarje komplekse etnike dhe gjuhësore nxiti gjithashtu konflikte të vogla brenda komuniteteve, duke sfiduar përpjekjet e qeverisë për të ruajtur stabilitetin e qëndrueshëm dhe harmoninë. Në fund të fundit, organizimi administrativ, edhe pse kontribuoi në stabilizimin fillestar të rajonit, nuk arriti të siguroi përfshirjen e plot të popullatës shumë kulturore në qeverisje dhe nuk i dha zgjidhje përfundimtare sfidave etnike dhe gjuhësore të rajonit të Ilirisë. Pasqyra sociale dhe ekonomia. Territori i mbretërisë së Ilirisë përfaqësonte një mozaik të pasur gjuhësor dhe kulturor, duke përfshirë popullsi që flisnin slovenisht, kroatisht, italisht dhe gjermanisht, ndër të tjera. Kjo përzierje etnike reflektonte historinë komplekse të rajonit, i cili kishte qenë një nyje e rëndësishme e kontakteve kulturore dhe tregtare për shekuj me radhë. Diversiteti gjuhësor i rajonit ishte jo vetëm një karakteristikë kulturore, por edhe një sfidë për autoritetet perandorake, që shpesh përballeshin me vështirësi në vendosjen e komunikimit dhe mirëkuptimit të ndërsjellë midis grupeve etnike dhe administratës qendrore austriake. Ekonomikisht, mbretëria e Ilirisë ishte një rajon kyç për perandorinë austriake, fal pozicionit të saj strategjik përgjatë Bregdetit Adriatik dhe afërsisë me Evropën qendrore. Një nga asetet më të rëndësishme të këtij rajoni ishte porti i Triestes, një nga portet më të mëdha dhe më të zhvilluara në Adriatik, i cili luante një rol kyç në tregtin ndërkombëtare. Trieste ishte jo vetëm një qendër tregtare për eksportet e Austrisë, si drithërat, minerale dhe tekstile, por gjithashtu një pikë kryesore për importimin e produkteve koloniale si kafeja, kakaoja dhe prodhime të tjera të luksit nga Lindja dhe Afrika. Gjatë ekzistencës së mbretërisë së Ilirisë, rajoni përjetoi një zhvillim të rëndësishëm ekonomik, i cili mbështetej jo vetëm në tregti, por edhe në sektorët e industrisë dhe bujqësisë. Zona përfshinte tokë pjellore dhe një klim të përshtatshme për kultivimin e një larmie prodhimesh bujqësore, të cilat mbështesnin ekonominë vendase dhe kontribuonin në eksporte. Ndërsa porti i Triestes vazhdonte të zhvillohej, u bën investime në infrastrukturë, duke përfshirë përmirësimin e rrugëve dhe linjave të komunikacionit, të cilat lehtësonin lidhjet tregtare midis Ilirisë dhe pjesëve të tjera të perandorisë austriake. Gjithashtu, zhvillimi ekonomik tërhoqi shumë punëtor dhe tregtar nga rajone të ndryshme, çka e pasuroi më tej diversitetin kulturor të territorit. Megjithatë, ky zhvillim nuk ishte pa sfida, pasi ndarja etnike dhe dallimet kulturore shpesh krijonin tensione sociale, duke reflektuar diferenca në mirëqenien ekonomike dhe përfaqësimin politik mes grupeve të ndryshme. Shpërbërja dhe pasojat. Mbretëria e Ilirisë pësoi shpërbërjen e saj në vitin 1849 pas revolucioneve të vitit 1848. Një periudhë që tronditi perandorinë austriake dhe pjesën më të madhe të Evropës.
revolucionet të cilat kërkonin më shumë liri politike, të drejta civile dhe autonomi për rajonet e ndryshme në nësundimin për Andorak, e goditën veçanërisht mbretërinë e Ilirisë, ku popullsitë e ndryshme etnike kishin kërkesa të ndryshme. Shqiptarët që ndodheshin në Kroacinë veriperëndimore dhe komunitetet e tjera etnike të Ilirisë, të ndikuar nga fryma revolucionare dhe të nxitur nga patriotët kroat, filluan të kërkonin më shumë autonomi dhe, në disa raste, pavarësi të plot nga perandoria austriake. Në këtë kohë sfiduese, guvernatori Friedrich Ferdinand von Beust u përball me një situatë të vështirë. Përpjekjet e tij për të ruajtur stabilitetin dhe për të shtypur kryengritjet nuk mjaftuan për të shmangur rritjen e tensioneve dhe kërkesave për pavarësi nga grupe të ndryshme etnike brenda territorit të mbretërisë. Rritja e pakënaqësisë dhe presioni nga Viena e bën gjithnjë e më të pamundur ruajtjen e rendit në mbretërinë e Ilirisë dhe von Beust vendosi të largohej nga detyra në vitin 1850, duke i hapur rrugë shpërbërjes së kësaj njësie administrative. Shpërbërja e mbretërisë së Ilirisë shënoi fundin e përpjekjes austriake për të krijuar një njësi të qëndrueshme qeverisë në një rajon kaq të larmishëm, duke shënuar gjithashtu një pikë kthese në historinë e Ballkanit dhe të Evropës qendrore. Territoret e mëparshme të Ilirisë u ndanë në njësi të tjera administrative dhe Viena nisi një strategji të re për të kontrolluar territoret periferike, duke forcuar mbështetjen për elitat lokale në rajone të ndryshme si Kroacia dhe Slovenia. Ndërkohë, Trieste mbeti një port kryesor për tregtinë austro-hungareze, duke ruajtur rëndësinë e saj ekonomike edhe pas shpërbërjes së Ilirisë. Në përfundim, mbretëria e Ilirisë ishte një përpjekje ambicioze e perandorisë austriake për të menaxhuar një rajon të gjerë dhe të larmishëm me potencial të madh ekonomi. Edhe pse portet dhe tregtia kontribuan në pasurinë e perandorisë, sfidat e ndryshme etnike, gjuhësore dhe kulturore e bën qeverisjen të vështirë. Dështimi për të menaxhuar tensionet që u ngritën gjatë revolucioneve të vitit 1848 dhe shpërbërja përfundimtare e saj pasuan nga nevoja për një qasje të re, duke treguar se uniteti i këtij rajoni kërkonte një lloj fleksibiliteti që administrata qendrore e asaj kohe nuk mundi ta ofronte.